Hey, njerëz, tash mund të ndodhemi tek si në shtëpi, pasi këtu sot në mbrëmje do të ketë muzik rock dhe ato janë Ockus and Ockus Rockus Band. Për më tepër ndiqni me report me mua Angel. Çdo javë më duhet të kap trenin, të gjej sapun. Sot keni live tek si në shtëpi, do më thuash pak si është formuar grupi. Faleminderit shumë për intervistën, domethënë. Grupi është formuar në shkollë. Edhe jashtë saj. Brenda domethënë dhe jashtë. Po, më thuaj pak situatën kur e menduat për grupin, ku ishit? Ishit në kafe? Ishit në shtëpi, ishit në një sallë provash? Ishim në ishte një ide ime. Faktikisht se kur rrethohesh me muzikantë të mirë, kjo ide as mbahet mend sepse rrjedh vetë dhe në një farë mënyrë me thonë drejtë nuk e mbaj mend si rolli, por në shkollë jemi të njohur si muzikantë dhe aty filloi gjithçka. We can play the rhythm. Ti ato që nuk ju njohin, sa kohë keni që performoni nëpër skenë? Ose që jeni formuar, sa vite keni që punoni bashk? Si muzikant u bëko, kurse si band është që në vitin 2009, 2008, 2009, diçka e tillë ishte si ide. Sa këngë do këndoni sot? Sot jam, nuk di të them drejtë, mund të jenë rreth 20 këngë, pak a shumë, por që programi është rreth një orë gjysmë. Unë jam Ockus, Ockus and the Ockus Rockus Band, ju po ndiqni me TV.